A, është e vërtet, thot që nuk ban ta falim drekën kur dielli është në qendër të ditës. Po, e vërtet është. Por ti duhet ta kuptosh një gjë se kur është qendra e ditës dhe çka nën kupton kjo. Dielli kur është në zenitin e tij apo në qendër ditës që ke përmend ti, nën kupton që është në atë epiqendrën e vet ku në atë ku nuk falet dreka. Dreka pritet me kalu kjo gjendje. Prandaj, është shumë normale që ti edhe me dashë me falë drekën, me thonë, jo, unë e du me falë, ti nuk mund është me falë në që atë kohë se halas ka hinë vakti drekës. Pra edhe nëse e falë ti nuk të pranohë drekën, du është me falë edhe njëherë, nga se ti e tu e falë drekën para kohës vetë. Pra sjellë e kata sjellë, shë është e vërtet, po e vërtet është. A bën me, po zë bën me falë, edhe me dashë me falë, nuk të ka pranohë. Pra ndaj, detyrohë edhe njëherë me falë për zdyti. Andaj, është çështje shumë e lehtë edhe ndoshta që e keni nitje për të parë duka doksi e komplikuar ose si e çuditshme, por themi se nuk ka kur gjë këtu as çuditshme, as të keqe, se ashtu kështu zban ti mu fal para se me hy koha vet. E koha vet hyn masit kalon dielli zenitin, e zenitin e tij. Allahu të mbaftë kujdesshëm ndaj namazit.